Moderatorja më e dashur e shqiptarëve rikthehet në ekran. Kudo e shohim Arbana Osmanin. Mëngjesin e kësaj të shtune, Arbana Osmani, me postimet ku tregon përkushtimin maksimal ndaj familjes, tre fëmijëve dhe mbesës së saj, Kenzës, të cilën nuk e ndan asnjëherë nga pushimet që bën jashtë vendit, ka ndarë edhe një lajm të shumëpritur nga fansat. Arbana, pasi ka publikuar foto të fëmijëve dhe petullave të mëngjesit që ka përgatitur për to, ka publikuar në Instastory edhe një foto me shumë fustane, ndërsa krahas fotos ajo shkruan: Kthimi në televizion do të thotë kthim te veshjet e lezetshme.